Të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, ku zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Bashkia e Gjirokastrës dhe Shërbimi Gjeologjik përplasen për rrëshqitjen e tokës dhe rrezikun e banorëve të pallatit 5 katësh. Inxhinieri i bashkisë thotë se nuk ka vend për panik, ndërsa për kreun e Shërbimit Gjeologjik, çaret janë thelluar gjatë natës dhe situata po rëndohet. Pas vetëvendosjes në Kosovë për çaret dhe besa në Maqedoni, kryesia shkarkoi kryetarin Bilal Kasami për shkak të rezultatit në zgjedhjet e fundit, ndërsa ai vetë cilëson vendimin të palishëm. Besa lindi si lëvizje nga zhgënjimi me partitë tradicionale shqiptare, por edhe ajo nuk i ka rezistuar përplasjeve. 5 ditë të ardhshme janë vendimtare për qeverinë e re në Gjermani dhe shansi i fundit i Angela Merkel për të krijuar një koalicion të qëndrueshëm për 4 vite të ardhshme. Merkel nisi sot një raund të ri bisedimesh me socialdemokratët e Martin Schulz. Bashkia e Gjirokastrës dhe Shërbimi Gjeologjik përplasen për rrëshqitjen e tokës dhe rrezikun e banorëve të një pallati 5 katësh. Inxhinieri i bashkisë thotë se nuk ka vend për panik, ndërsa për kreun e Shërbimit Gjeologjik, çaret janë thelluar gjatë natës dhe situata po rëndohet. Në pallatin 5 katësh dhe banesat përreth që kërcënohen nga rrëshqitja e tokës në Gjirokastër, qëndruan gjatë natës vetëm të moshuarit. Këtë të diel rreth 60 banorë që jetojnë në panik i kanë drejtuar një peticion kryeministrit, ku kërkojnë marrjen e masave urgjente për shpëtimin e jetëve dhe pronës së 18 familjeve. Shumica e tyre janë larguar për t'u strehuar përkohësisht tek të afërmit, edhe prej konfuzionit që prodhuan qëndrimet e ndryshme të ekspertëve lokal. Inxhinieri që drejton ekipin e monitorimit të situatës për bashkinë, Aleksandër Pesha, tha se pallati nuk gjendet mbi shtresën gjeologjike që po rrëshqet, kështu që nuk ka vend për panik tek banorët. Nuk ka si lloj problemi. Gjitha plasëritjet që të gjitha kanë qenë të vjetra normalisht dhe ato nuk ishin pësuar më thellime, por nuk kanë lidhje me atë lloj shkitjeje. Situata mbahet në kontroll. Jemi dhe në konsultime të vazhdueshme dhe me grupin e ekspertëve që ka ardhur nga Tirana, nga Instituti i Gjeologjisë. Nga ana tjetër, kreu i Shërbimit Gjeologjik Çano Nora tha se situata ka agravuar gjatë natës, çka provohet edhe nga thellimi i çarjeve. Situata është përkeqësuar nga pardje, dje dhe gjerë në këto momente. Kjo duket edhe nga rruga që është betonuar ku është thelluar rrëshqitja, pra ka arritur për masat, qoftë në gjerësi dhe qoftë në thellësi, po kështu edhe pjesa tjetër në lindje të kësaj rruge. Pritet të bien shira këtë javë. Këtu situata do agravojë dhe më tepër, sepse do futen për të çarë dhe për rrëshqitje në masat e dheut dhe do marrë për masa edhe më të mëdha rrëshqitja. Gjithmonë do jetë në monitorim dhe e rëndësishme është që nga pushteti vendor, çfarë të përcaktohen nga specialistët e gjeologjisë, të bëhen investimet e duhura për të mbrojtur ndërtimet dhe banorët në këtë lagje. Pavarësisht këtyre qëndrimeve të ndryshme, do të jetë raporti përfundimtar i ekspertëve që në fillim të javës do të vendosë për seriozitetin e situatës dhe menaxhimin e rrezikut. Ky është Top Channel. Policia e Tiranës arrestoi 5 persona të cilët dyshohen se shpërndanin drogë në disa zona të kryeqytetit. Sipas njoftimit zyrtar gjatë aksionit antidrogë, u sekuestrua edhe sasia prej 256.5 gram lëndë narkotike e llojit kokainë. Të arrestuarit janë Elton Hasnjoku, Armand Pisha, Migeniani, Shpëtim Myrta dhe Maringlen Gostima. Sipas policisë, 2 të fundit rezultojnë të kenë qenë të dënuar edhe më parë. Sipas të dhënave të deritanishme, të 5 të dyshuarit në bashkëpunim me njëri tjetrin shisnin kokainë në zonën e Oxhakut dhe të Xhamllëkut. Përveç sekuestrimit të drogës, policia ka bllokuar edhe 2 mjete Golf 5 me të cilat shpërndarësit qarkullonin. Policia e Korçës ka vendosur një shpërblim prej 200.000 lekësh të rinj për kudo që jep informacion mbi vendodhjen e makinës së grabitur këtë fundjavë apo identitetin e autorëve. Ngjarja u regjistrua në rrugën që të çon në malin e Moravës, kur persona ende të paidentifikuar ndaluan një mjet Benz dhe pastaj nxorën prej andej drejtuesin dhe të dashurën e tij duke i grabitur. Ekspertët që shkuan në vendngjarje gjetën edhe gëzhoja, ndërsa ende nuk dihet nëse kanë lidhje me këtë grabitje. Hetimet janë shtrirë në disa pista dhe policia është duke verifikuar edhe të kaluarën e 35 vjeçarit dhe të dashurës së tij për të parë nëse ka patur konflikte të mëparshme, ndërkohë që ata vetë kanë mohuar të kenë patur probleme.
Policia po vion hetimet për shpërthimin e fuqishëm që tronditi Vlorën mbrëm pak para mesnatës. Sasia e lëndës plasëse e llojit tritol ishte vendosur në hyrje të një dyqani të boshatisur që tregtonte mobile të përdorura. Ngjarja ka ndodhur në katin e parë të një objekti 2 katësh në lagjen Lef Sallata. Nga shpërthimi i fuqishëm u shkaktuan vetëm dëme materiale, ndërsa janë dëmtuar edhe xhamat e banesave pranë vendngjarjes. Policia ka marrë në pyetje personin që prej 3 vitesh kishte me qira ambientin ku ishte vendosur biznesi. Sipas deklaratës së dhënë policia i ka treguar se nuk ka konflikte me askënd. Për këtë arsye, shpresa e grupit të hetimit ka mbetur kamera e sigurisë për të zbuluar autorët e vendosjes së tritorit. Vlora është qyteti që kryeson për vendosjen e lëndëve plasëse në automjete dhe në biznese, shumica e të cilave janë për larje e sapesh dhe të tjera siç dyshohet për gjobvënie. Emigrantët që kaluan festat në Shqipëri po kthehen sërish në vendet ku jetojnë. Pika e kalimit kufitar të Kapshticës ka shënuar sot fluks dhe radhë të gjata. Pika e kalimit kufitar të Kapshticës sërish ka regjistruar fluks dhe vonesa për emigrantët shqiptar, të cilët pasi kanë kaluar pushimet në vend i rikthehen vendeve të tyre të punës në shtetin grek. Pavarësisht temperaturave të ulta, gra, fëmijë dhe të moshuar kanë qëndruar në pritje për të kaluar kufirin. Situata pak normale sipas tyre përsëritet çdo herë që ata largohen pasi kanë kaluar disa ditë pranë familjeve të tyre. Duhet që të hapen më shumë sportele, domethënë, që të vazhdoj puna. Unë kam rreth 3 çerekore, 1 orë. A është normale një gjë e tillë? Po tani është shumë normale po. Po e ka një çik, po logjik. Kapshtica është një prej pikave me numër më të lartë të lëvizjeve ku vetëm në 24 orët e fundit pale shqiptare ka punuar me 4 sportele në dalje, ndërsa ajo greke ka punuar me 3 të tillë. Gasjellsi TAP do të përfundoj punimet gjërë në fund të 2018-s në territorin shqiptar. Deri më tani është hapur 75% e gjurmës ku do të kaloj. 75% e gjurmës ku do të kaloj gasjellsi transadriatik në Shqipëri është hapur. Nga 215 kilometra që është pjesa shqiptare, pastrimi i kalimit është bërë për 167 kilometra, ndërkohë që kompania franceze kontraktuar për shtrimin e tubave ka bërë saldimin në 155 kilometra. Për 60 kilometra është bërë testimi hidrik. I gjithë gasjellsi pritet të përfundojë në Shqipëri në 2018, ndërsa puna do të përqendrohet tek stacionet e pompimit, njëri në pikën hyrëse në Bilish dhe tjetri në pikën dalëse në Seman të Fierit, aty ku më pas gasjellsi do të futet në det. Përveç rënies në investimet e huaja direkte për 2019 përfundimi punimeve në gasjellsin TAP, pritet të japë ndikime edhe në punësim. Aktualisht janë rreth 2000 shqiptar që janë punësuar direkt në këtë projekt në pjesë të ndryshme të tij, që nga ndërtimi rrugëve, transporti, shtrimi tubacioneve e tjerë, dhe impakti social do të jetë i fortë me mbylljen e punimeve. Një pjesë e vogël personeli do të vazhdojë të jetë angazhuar në stacionet e pompimit, pjesën e sigurisë dhe atë të mirëmbajtjes. Ndërtimi i gasjellsit transadriatik ka ofruar punë edhe për biznesin shqiptar. Janë mbi 35 kompani vendase që ofrojnë mallra e shërbime dhe me mbarimin e investimit kontratat për pjesën më të madhe të tyre do të përfundojnë. Urdhri infermierit thotë se marrja e krediteve për infermierët është kthyer në biznes. Institucioni që certifikon bluzat e bardha deklaron se deri tani u është hequr e drejta 3 kompanive që japin kredite kundrejt pagesës, por pa patur prezent vetë infermierët. Marrja e krediteve nga infermierët si kush për të plotësuar 10 kredite në vit pasi në rast të kundërt nuk rinovohet licenca, duket se është kthyer në biznes. Në vend që të ndjekin aktivitete për të marrë një uri të reja, kompanitë e akredituara për këtë qëllim u japin certifikatën kundrejt pagesës edhe pa qenë të pranishëm. Njerëzit të quajnë detyrim për të marrë një letër, një certifikat me disa numër kreditesh për të paguar ca lek, edhe është kthyer në biznes, sepse ka dhe grupe të ndryshme që thonë të vëmë të bëjmë edukim te infermierët, marrim ato, mbledhim ato lekët edhe ka një farë interesi. Urdhri i infermierit ka denoncuar këtë fenomen dhe sipas tij u është hequr e drejta disa kompanive për të zhvilluar aktivitete të tilla. Ja u kemi hequr deri tash 3 kompanive, të cilët kanë pas probleme gjatë zhvillimit të aktivitetit dhe kanë dhënë certifikatat dhe aktivitetin se kanë zhvilluar në formën e duhur dhe në cilësinë e duhur. Edukimi në vazhdim ka si qëllim përditësimin e njohurive nga profesionistët dhe rritjes së cilësisë së ofrimit të shërbimit prej tyre. Infermierët duhet të plotësojnë 40 kredite në 4 vjet, pasi në të kundërt nuk u rinovohet licenca nga urdhri i infermierit.
Pas vetëvendosjes në Kosovë përçahet edhe lëvizja Besa në Maqedoni. Kryesia ka shkarkuar kryetarin Bilal Kasami për shkak të rezultatit në zgjedhjet lokale, ndërsa ai vetë ka cilësuar një vendim të paligjshëm. Besa lindi si lëvizje nga zhgënjimi me partitë tradicionale shqiptare në Maqedoni, por ajo nuk i rezistoi përplasjeve. Vetëvendosja nuk është vetëm një parti shqiptare në rajone përballur me një krizë të thellë të brendshme. Përçarjet kanë pllakosur edhe lëvizjen Besa në Maqedoni, kryetari së cilës Bilal Kasami u shkarkua nga anëtarët e kryesisë qendrore pas një takimi të mbajtur në selinë e saj të Shkupit. Vet Kasami reagoi ashpër duke cilësuar këtë vendim të paligjshëm dhe jashtë statusit të partisë. Edhe hyrja në selinë e saj në kryeqytet sipas tij u bë në mënyrë ilegale, ashtu sikurse siç këmbgula ai, janë manipuluar edhe faqet zyrtare në Facebook. Këshilli qendror ka shkelur me çdo veprim të tij statusin e kanë dëmtuar lëvizjen Besa, deklaroi Kasami. Pjesëtarët e tij vazhdon më tej kanë hyrë në mënyrë të paligjshme në selinë e Shkup, ashtu siç hakeruan edhe faqen time personale, si dhe atë të lëvizjes. Në mbledhjen e Këshillit ishte diskutuar ndër të tjera përgjegjësia e liderit të Besas për zgjedhjet lokale dhe shkelja e statutit të partisë. Në krahun e Kasamit janë arrestuar 2 deputet të tjerë, Fadil Zeneli dhe Teuta Bilali. Anën e kryetarit të ri, Necbedin Kahремani, e mbajnë 2 ligjvënës të tjerë, bashkë me luesi Afrim Gashi dhe Recep Mehmeti. Sipas mediave vendase, me këtë lëvizje goditet rënd grupi parlamentar i kësaj lëvizjeje. Përçarja e krerëve, thon ata, është përjetuar rënd tek elektorati i saj. Lëvizja Besa, një forcë mjaft e re politike, u krijua në 2014, si një vullnet i një grupi të pakënaqur me përfaqësimin që po u bëj shqiptarëve në skenën politike të Maqedonisë. 5 ditët e ardhshme janë vendimtare për qeverinë e re në Gjermani dhe shansi i fundit i Angela Merkelit për të krijuar një koalicion të qëndrueshëm për 4 vitet e ardhshme. Merkel ka nisur sot një raund të ri bisedimesh me socialdemokratët. Angela Merkel nis një raund të ri bisedimesh në përpjekje për të dhënë fund ngërçit që ka paralizuar jetën politike të vendit. Më shumë se 3 muaj pas zgjedhjeve, Gjermania vazhdon të mbetet pa një qeveri të re, sepse tentativat e mëhershme të krijimit të një koalicioni kanë dështuar, duke e shtyrë kancelaren sërish drejt socialdemokratëve. Bisedimet 5 ditore do të përfshijnë pikërisht këta të fundit, Kristian-demokratët e Merkelit dhe partinë si motor, Unionin Social-Demokrat SSU. Shumë ekspertë e shohin këtë si shansin e fundit të Merkelit për krijimin e një koalicioni të qëndrueshëm. SPD-ja e Qendrës së Majt ka bashkëqeverisur me partinë e Qendrës së Djathtë të kancelares për 8 vjet, por rezultati tejet i dobët në zgjedhjet e shtatorit e detyroi liderin e saj Martin Schulz të zotohet se do ta lërë forcën politike që drejton në opozit. Merkeli tani duhet i bind krerët socialdemokrat se kanë mjaftueshëm objektiva të përbashkëta për të nisur zyrtarisht negociatat e koalicionit nga muaji mars apo prill. Me deklaratën e dhënë për gazetarët përpara takimit, Schulz çel një dritare shprese. Ai u shpreh se nuk do të vendos vija të kuqe dhe se kohët e reja kërkojnë politika të reja, duke lënë kështu të kuptohet se terreni për kompromis nuk mungon. Nga këto diskutime i kanë drejtuar sytë dhe aleatët e Gjermanisë në BE, të cilët e shohin këtë vend si shtyllën e stabilitetit në bllokun evropian. Amerika dhe Europa janë përfshirë nga cari i vërtet, ndërsa në anën tjetër të globit Australia po përvëllohet. Temperaturat i kaluan 47 gradë Celsius, duke shënuar kështu edhe ditën historikisht më të nxehtë. Shtetet e Bashkuara e disa pjesë të tjera të Europës bëjnë llogarit me një të ftohtë arktik, por në Sydney të Australisë njerëzit janë përballur me temperaturat më të larta në 79 vjet. Zhiva e termometrit atje ka shënuar 47.3 gradë Celsius. Mundëseta është në Penrith, një zonë në perëndim të qytetit. Deri edhe lojtarët e turneut ndërkombëtar të Sydneyt u detyruan nga organizatorët e eventit të lënë lojën pasi temperaturat ka përcyen 40 gradë. Kristina Mladenovic e Francës kërkoi ndjes pasi u detyrua të tërhiqej në mes të ndeshjes me Ellen Perez të Australisë. 43 gradë, por ndoshta 50 kur filloi, ka shkruar ajo në rrjetet sociale. Më vjen keq për tifozët. Mendoj se është hera parë në karrierën time që unë u tërhoqa nga një ndeshje. Gazetari Jamie Pandaram gjithashtu shkroi në Twitter se nxehtësia e madhe nuk i kishte lejuar fotografët që të bënin punën e tyre. Zyrtarët u detyruan të nxirrnin paralajmërimin nga zjarret, të cilat jepen zakonisht gjatë verës përvoluese të Australisë. Flakët kanë shkatruar tashmë disa prona në shtetin e Viktorias dhe në Australinë Jugore. Shtatorin e 2017-s, australianët u paralajmëruan për një sezon të rrezikshëm zjarre shtëpiore pas një dimri të thatë. Më shumë se 200 rekorde u thyen në të gjithë vendin mes dhjetorit 2016 dhe shkurtit 2017, me disa valë të një pas njëshme të nxehtë ekstrem, zjarresh dhe përmbytjesh gjatë sezonit veror. Ekspertët thonë se temperaturat e tokës dhe të detit janë prekur nga ndryshimet klimatike, duke çuar në kushtet më ekstreme të motit.
Presidenti francez Emmanuel Macron kryesoi ceremoninë përkujtimore të mbajtur në 3 vjetorin e sulmeve dhe vdekjeprurëse islamike në Francë, ndër të cilat më i rëndi ishte ai mbi redaksinë e revistës satirike Charlie Hebdo. Përgjatë 3 ditësh, janarin e vitit 2015, persona të armatosur vranë gazetar dhe karikaturist, oficer policie dhe blerës në një supermarket hebre. Përkujtimi nisi të dielën në ambientet e mëparshme të Charlie Hebdo, ku 2 vëllezrit kuaki qelluan dhe vranë 12 vet dhe plagosën 11 të tjerë. Emrat e viktimave u lexuan një për një para se të vendoseshin kurora pranë godinos ku ndodheshin zyrat e atëhershme të revistës. Omazhet u zhvendosën më pas në vendet ku u qelluan për vdekje një polic dhe në marketin ku nga plumbat e 2 vëllezërve gjetën vdekjen 4 persona. Agresorët u ekzekutuan më vonë nga policia. Njeriu që udhtoi 2 herë drejt hënës dhe astronauti me më shumë eksperiencë NASA-s është ndarë nga jeta në moshën 87 vjeçare. John Young, astronauti më me eksperiencë NASA-s, njeriu që fluturoi 2 herë drejt hënës dhe komandoi misionin e parë me një anije hapësinore, ka ndëruar jetë në moshën 87 vjeçare. NASA dhe gjithë bota humbën sot një udhërrëfyes, deklaroi shefi i Agjencisë së Hapësirës Robert Lightfoot, i cili kujtoi se Young ishte i vetmi person që drejtoi misionet Gemini, Apollo dhe programet të shatëllave kozmik. I lindur në 1930 në San Francisco, ai arriti të diplomohej në degën e inxhinierisë aeronautike në Institutin e Teknologjisë së Georgias e më pas shërbeu në Marinën Amerikane si pilot testimesh. NASA e përzgjodhi për astronaut në vitin 1962, 3 vjet më vonë, e dërgoi në misionin Gemini 3. Young do të bëhej i famshëm ose kohë me një veprim në duke fare të thjeshtë. Kishte marrë fshehurazi në bord një sanduiç, ndërsa anija orbitonte tokën, ja ofroi kolegut të vet, Gus Grissom. Më vonë do të qortojë shumë për gjestin e tij, jo vetëm nga agjencia, por edhe nga Kongresi, por amerikanëve të thjeshtë ju pëlqeu ajo që bëri. Në një intervistë për Houston Chronicle në 2004, Young pati risjell në kujtesë eksperiencën e tij pas zbritjes në satelitin e vetëm natyror të tokës. Graviteti atij është vërtet i këndshëm, që shprehur ai. Nuk është tamam zero. Në një forcë ndese zero lëshon një laps dhe do 3 ditë ta rimarrësh. Në hën ka 1/6 e gravitetit e kjo do të thotë se kur shikon poshtë, lapsin e ke përpara syve. Kuksi në drejtimin e trajnerit të ri pakult vijon stërvitje në Antalya për pjesën e 2 të sezonit në kategorinë superiore. Skuadra kampione e vendit ka bërë disa përforcime ditët e fundit ku spikat ardhja e Donjet Shkodrës për të cilën pretendohet i jap fantazinë e munguar repartit të mesfushës. Shkodra i është bashkuar skuadrës ashtu sikurse edhe 20 vjeçari nga Trinidad e Tobago, Nicolas Dillon, i cili do të jetë në provë nga stafi teknik i Kuksit. Skuadra Verilindori do të qëndrojë 2 javë në Antalya ku do të zhvilloi 3 ndeshje miqësore. Ditën e hënë në Kukës Kuksi do të luajë me Kayserisporin, një sfidë që do të vijojë me ato të datës 10 janar ndaj Bursasporit. Ndërkohë miqësoria e fundit e Kuksit është ajo me Fenerbahçen në 13 janar në orën 20:00. Skuadrat e kategorisë superiore do të rikthehen në fushat e lojës për të vijuar sezonin futbollistik në datën 27 janar. Barcelona dhe Real Madridit janë skuadra që do të marrin vëmendjen më të madhe këtë të diel me ndeshjet e tyre të radhës në kampionatin spanjoll. Të parët